Po shumë dhe gjithë për kërinë dhe mirë në episodin tjetër të Opinion Gaming. Sot e arë këthy me një loj tre, loja quet Free Fire. O kërë Free Fire? O sa vdik një një rishkru. O ma të gjithë. Du, se pa shqe që. Du, vazhdojnë. Që një, a me të gjithë. A i s'kemi arru di ma me Monique Fire. Që ta kishim këtë në amarojnë me të gjithat e majmë. Një helmet rresh, helmet dysh. Rreshim është ndryshë. Të kontrollojmë djema, djema në loja në nisi ekstra shumë mirë. Me të kitë shumë mirë, djema me skar. E në një shumë ganë, se ne gjë për afer. E të altia mund të krymë punë. Po në altia krymë punë, backpack njësh. Nga level dysh është. Jo, jo, mora e atë. Anë me të kërbet njësh. Kej, djema... Nuk jam pluma për shopgan që është në snap. Po ti mori më burë? Ti mori? Mhm. Po në mështë qënë ta plot. Së në të shtë në abijen në ishë. Po ti kemi e burë plumat? Unë më ti... Kush është? Uja ku që i kanë nuk. Ulisja ku është aty. Qëpia jo. Ti më përhaj vrasje në parë. Me bo fitori më qënoj. U, dje ma jemi vend shumë keqë. Se? Ma vinë kritë këtu. Po patë si jemi red zone. 22 veta. O, dje. Mu stilë të. S'kemi një zero pluma. Ati të të rrëve, me t'i kanë. Tilde, hik. Jo kush, hik. Si kërri pluma të të të. Po pra të e po përrejtë. Tike, shkërri, veni lirë. Uskomos plumat. Ik.
po, vra po. Të duesh kua këtu me gjithë një armë shpejt e shpejt. Një armë aj, pruma, pruma, pruma. Përdo me t'kidin, përdo me t'kidin. Shma s'na vje që t'u një. O, kemi një bume. T'ja edhi. Nope. Popo. Jo, si shumë. Dhe shpeta litën se angrenets. Fëti që më krisë. Në fa një djemë se s'pa gjemë du ma fare. Në ka shku këtë e shkët e ola. Uj, jemi larku në shumë, shumë larku rejëvit. Dhe të shku këtë një këta. Që ha këtë një vrasjet një. Që, kjo shpija se jemi këtë. Chris! Shpëtum, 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 morim një level 3, tani i kanë shumë zort me navra. Pluma! Ku? U kalash! Një të rëllos, merë. Kemi e në pluma për skar? Merë i plumat e skarit. Mora, pra. Okej, okej. Ke kemi pluma? Fut mi rreth, futu, hajde fut mi rreth. Ke kemi kërët, jemi në rreth, jo, si jemi. Futu! Mu zbrit po se do marrës damage. Qa ka ti dyti, nuk morim. Ka di disë s'me damage. Kam zbrit më vërru. Të në 421 milion. Nga dritarja. Nga dritarja, nga dritarja. Dare këtu, në shala s'morim, mos. S'morëm. U, pluma, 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 pluma. Êshtë armë. Armë. U, skarë. Sa për qingë, sa ka? Sa ka, sa pluma ka, mene? Për të amërëm kikja. Pluma ka 30, sa kur gjithë. Ata me më kalashë, se më mirë. Kalashë një burë, mos për 2 skara. U, krethi. Rethi, në kaloj, rethi, në kaloj, rethi, në kaloj, rethi. Kashë futon rethi. Kjo shpia, fuck, sniper isa ke këtu. Kjo këtu ke e vogla. Jo, së si me në redh. Ligë më vrap, ka shkon më përgjë. Shoket si më redh, o borë, se në hangër dreqit. Të dorë, të një në të vijë. Në fa një djemë si... Po flasim, o, teqë, teqë. Dhe ma, të fotim një herë kjo baza këtu. Kjo? Së kemi që. Jo, të të me gjithë një vend për më mëshef, tjem. Se së kemi kur gjo, dhe ma kur. Këtu është një shpje vogël, që në krymë pun. O, pa, tjem, o, tjem, o, tjem, o, tjem. Në fani, si s'ke në folë shumë me ju në këtë ko. Sa pa të kita i ke përdojrë? Dë? Një. Si ka me të kitë, më duke të kjo. Me të kitë një herë kë Nuk është Fortnite, o Chris. Prap. A djema në i... Uuu, në mytën. Që këtu djema. Djemë direkt. Pasha se dhe ku kishte. O bume, në duhet për më vonë. Për më vonë, kemi... Hypë më ka dy. Ti s'ka përë, ti s'ka. Ti s'ka noj. Jemi në rreth, po. O, jemi afer pekës, mos. Qa? Pekë shkejnë krejtë. U, snipe! Të ndërëm e këtë? Aha. U, fa, kush? Kush të në gjithë? A, ne ishte. Gjojtja.
Vërtreshna. Ku ka? Se më tush. Snajpin, qita snajpin. Snajpin bre ka. O, furan su. U qa su. 4x. Jo keq. On duhet se s'pona gjurë. Ho, ho, jo, jo, jo. S'pon njëri. Jo, s'pon njëri. Këne jo të rrë. Liker, është tullë. Qasim e së tullë, që ti një njëri, po më duket. Okej, këtu s'kemi gjë, ndër një këtë, si banë shumë. Ti më ke qanta pak, së më duhet. Këtë një me të kitë, këtë s'na duhet. Jo, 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 më më tro, jo, jo. Ma, së në duhet. Okej, ti gani, e majmë, këveshë s'kemi. Ha! Po. Po! O prit pa, kam majtë. Në falin tjenë për këto, se punën e detyrave. 11, ta shtriju, shtriju, se më duke të me i gjumë. Qa është ty, pek pek njësh, jo dysh. Ves, ves dysh, pek pek. U, kush na ka ta? Qa është? Snajpë është? Po. Drojën. Snajpëri, shive si është për. Arru. Futën zumë? 2x e paska, nejse, mirë, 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 mirë o puna. E të shofëm. Kë ka... 3x. 2x. 3. Po, është shumë i fort. Jeri që? Jo. Hajde, Doni! Ha? O, për pak djemë në fani, si se ka pëtë do të më fund fare 3 kila, djemë. Dytë të kena dalë. Dhe kjo ishte videoja për sot, na vjen keq që se fitum dot. Edhe tung tung. Tung.